Që nga fillimi i këtij viti, Kosova po përballet me një fushatë të diplomacisë serbe për të parandaluar njëjtëria dhe tërheqjen e nojave nga disa vende që tashmë kanë pranuar pavarësinë e Kosovës. Kjo çështje ka nxitur përplasjen ndërmjet dy vendeve, por edhe paqartësi për efektet e kësaj fushate. Për njohës të çështjeve të integrimeve, Kosova është treguar ngadalë në përballjen me diplomacinë serbe. Ramadani Lazi nga Bordi Institutit të Prishtinës për studimet të politikave thotë se qëllimi i Serbisë në politikën jashtme është të zbejë legitimitetin ndërkombëtar të Kosovës dhe të krijojë sfida të reja për antarësim në organizata ndërkombëtare. Serbia nuk po ju përmbahet marrëveshjeve të nënshkruara dhe samitit të fundit të Londrës ku pajtohen palët që do të bashkëpunojnë në frym miqësie mes njëra tjetrës. Kështu që në këtë aspekt kemi një rol jo konstruktiv të Serbisë, por ne nuk do të presim do diçka tjetër prej tyre, sepse ata hapta se janë kundërshtarë të pavarësisë së Kosovës. Këshilltari politik i Ministrit të Punëve të Jashtme të Kosovës, Fatmir Haxholli, thotë se Serbia nuk mund të ushtrojë trysni ndaj një vendi që ka njohur pavarësinë e Kosovës, pasi që sipas tij, në praktikën ndërkombëtare nuk ekziston çështja tërheqjes së një njohjeje. Thaja që kjo është një propagandë që lënë Serbia përfshirëzon me qëllim të dëmtimit të legitimitetit të shtetësisë së Kosovës. Vesh mas pas opinionit të gjykatës dërëntore drejtësisë që e ka dëshmu që Kosova nuk ka probleme me si shtetë, me legalitetin e saj, dhe rrjedhimisht ajo tani po shërbehet me fake news, me propagandë, me bashkëpunim me media, ndoshta dhe vendore në Serbi, në përhapjen e dezinformatave cilat synojnë ta çorientojnë ose ta shfokusojnë Ministrinë e Punëve të Jashtme. Zoti Haxholli thotë se Ministria e Punëve të Jashtme po vepron në dy drejtime për t'u kundërpërgjigjur veprimeve të Serbisë. Me shpejtësi përgjigjet përmes kanaleve diplomatike, lajmeve dhe propagandës serbe, dhe në anën tjetër është duke lëbuar fuqishëm në gjitha platformat, forumot, konferencat, në takimet bilaterale, në takimet shumëpalëshe, në promovime me temat cilat jo do mëzë lidhen me problemin me Serbisë, për shkak se kjo është vetëm diçka me cilin, me një temë cilin ne jemi mësuar. Por për zotin Ilazi, diplomacia e Kosovës duhet të ketë një qasje më strategjike dhe të reagoj më heret në mënyrë që të kundërvijet Serbisë. Mund të bëjt më shumë që tjetë aktive dhe jo defanzive në aspekt të parafaqimit me fushatën e fundit të Serbisë. Dhe në këtë aspekt të propozuar që të ketë një riorganizim të Ministrisë Punëve të Jashtme që mund të sën komunikim të rregullt me shtetet që tashmë kanë njohur Kosovën, informimi i vazhdueshëm i këtyre vendeve për zhvillimet tek ne dhe rritja shkëmbimit me këto shtete. Zoti Lazi thot se diplomacia e Kosovës duhet të rrisë kontaktet me vendet kryesore perëndimore, posaçërisht në këtë kohë kur po shfaqen ide të ndryshme për mënyrën e arritjes së marrëveshjes përfundimtare ndërmjet Kosovës e Serbisë. Serbia vazhdon të kundërshtoj pavarësinë e Kosovës, të shpallur në shkurt të vitit 2008 me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, por ajo është përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën në shkëmbim të integrimit në Bashkimin Evropian. Të dyja vendet po bëhen gati për të arritur një marrëveshje, e cila ditëve të fundit kanë gjallur shumë reagime pas ideve të shfaqura nga të dyja palët e që lidhen me ndarjen e Kosovës dhe korrigjim të kufirit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.